Fakt Verikan, kjo ishte kronika e përgatitur lidhur me ato çfarë ti sapo përmendë. Por duan ndalem shkurtimisht në fund Verikan tek BDI-ja dhe partitë e tjera që janë në qeveri. Nuk e di, ka pasur komente lidhur me vizitën e Kurtit? Po, në fakt, askush të pak të një prej shqiptarve nuk është se ka patur ndonjë kritik negative për vizitën e Kurtit, sepse të gjithë e konsiderojnë si mik, si vla, duke marë parasysh se kemi një historik shumë të gjatë, të marrëdhënieve shumë të mira me Kosovën, por edhe me zotin Kurti, qoftë partia shqiptare në pushtet BDI-a, edhe ajo Alianca për Shqiptarët, por edhe partitë të bllokut opozitar shqiptar, pra të gjitha kultivojnë marrëdhënie të shkëlqyeshme me zotin Kurti dhe për këtë çka ka edhe në aspekt negativ, nuk është se ka patur reagimi, por nga bloku edhe opozitar, sigurisht Maqedonas, por edhe nga krerët kryesorë të shtetit, ka patur një irritim për shkak të përdorimit edhe të këngëve, por edhe simboleve të cilat të gjithë thjesht dërgonin atë mesazhin se shqiptarët e Maqedonisë së Veriut dëshirojnë një Shqipëri të madhe dhe për këtë shkak edhe e kanë ngritur në këtë nivel edhe procedimin edhe po kërkohet me intensitet ai djalë i cili ka valvitur flamurin, i cili bëri bujë, kujtojmë edhe në ndeshjen futbollistike Serbi-Shqipëri, kur i njëti flamur, pra thjesht kishte dërguar mesazhin e ngjashëm dhe për këtë çka edhe kërkohet që të mos nxiten trazira ndëretnike, sikur se kemi parë ngjashëm në të kaluarën në pushtetin e ish kryeministrit Nikola Gruevski, thuajse përditshmëri i kemi patur ngjarje të tilla, mirëpo tani në këtë moment ishte i habitshëm reagimi i kryeministrit dhe presidentit, të cilët pavarësisht se kanë të drejtë të thirrën në ligjin, se realisht është i shkelur ligji, nuk besohet që do mund të vinin deri në atë pikë sa ndoshta do të kërkonin procedim penal dhe thjesht nuk do të lejonin që shqiptarët ta përdorin flamurin dhe simbolin e tyre. Nuk po them domethënë në aspekt ligjor, por thjesht në aspekt njerëzor, sepse është kultivuar ajo ndjesia apo liria që të gjithë mund ta përdorin gjuhën dhe simbolin e tyre në mënyrë të lirë pa qenë të penguar. Mirpo atmosfera është krijuar në këtë moment është e tillë dhe sidomos për shkak të qëndrimeve të zotit Kurtit, të Kosovës, problemet që i ka me Serbinë dhe për shkak se këtu ka shumë simpati nga Maqedonasit. Për serbët ndoshta edhe ishte ky momenti, ky që e pëlciti atë balonën, thjesht ishte grumbulluar ndoshta më shumë se sa duhet nervozizmi tek Maqedonasit dhe thjesht u kulminoi me këtë moment.